Kush intelektual që meritojnë me qenë në pozitë. Dikush e propozoi Justina, kryetare e Akademisë Shkencave. Do të ishte ideale të jetë Justina pula presidente, është ndër për Kosovën. Dikush tjetër e propozoi, ndëgjova, më duket Besa Luzha tha për Majlinda Kelmendin. Edhe një opcion interesant. Domethënë mira kur kem kandidat të tillë, por Vjosa Osmani e ka humbur kredon, si tha zoti Bilalli te zoti Kurti, dhe ajo nuk është në kandidaturë. Vet fakti që zoti Kurti i tha mbledhi në shkrimet te opozita, ajo ka nënkuptuar që ajo zonjë është e përjashtuar nga kandidatura. Pa nuk e ka edhe vetë Osmani një përgjithësi për të arritur një pëlqim edhe tek partitë opozitare, nëse e ka ditur që do të synojë edhe një mandat. Unë mendoj që nuk do të arrijë opozita, nëse propozohet zonja Osmani nuk do të qëndrojë në sallë. Kush nuk do të qëndrojë? Opozita, nuk asnjë parti. Mund të ndodhë 7 deri 8 deputet të LDK-s mund të qëndrojnë për ndryshe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe PDK-ja nuk do të qëndrojnë sallë, sepse me një tubim, me një rezolut, që u mashtrua PDK-ja, me një rezolut që ja aprovon që s'ka asnjë rëndësi kuvendi dhe ja kaloj mënyrë rrufe edhe buxhetin, edhe këtë marrëveshje ndërkombëtare. Mirë, okay, jam që i kaluan, por nuk është dashur të kalohet në atë formë një buxhet katastrofal që ka kalu kur buxhet ma i papërgatitur, i planifikuar keq, buxhet